Do të luet të djele në orën 13.00 në stadiumin Selman Sërmasi derbi Shqipëris për balja Tirana Vlasnia që do të transmitohet live dhe ekskluzivisht në Oversport dhe Tibo. Bardhe vazhdojnë përgatitjet për këtë sfit të madhe që do të luaj në shtëpi dhe në dispozicion të trajnerit shej në stërvitjet e fundit, kanë qënë edhe Gjigja, Kalaku, Deliu dhe Ismail Geci, katër shqe që ishte e grumbulluar me komtaren për miqësore nda Katarit. Deliu ka një shqetësim në kofsh dhe me shumë mundësi do të mungojnë nda i Kjo të pak nga minuta e parë ndeshjes, prendaj në vënd të ti, pite që shej të aktivizoj që nga minuta e parë në mesin e fushës, dhe se e limajnë. Ky pite të jetë ndryshimi i vetëm në formacionin e kampionve në fuqit e vëndit kundër skuadrës shkodrane, dërsa pjesa e tjetër pite që të mos ndryshoj, me bekaj në port dhe për para ti të Shefske e Ismail Getsi nga Krat, dhe Najdovski e Bejrat që në qender, në mes fush, dhe mbrojtjes dhe limaj e kalaku në mbështetje, për sulmin tashmë të e kristalizuar me gjigën पात्र दावे अनि